klimaj. Përshëndetje Raziela. Përshëndes Nertil. Në fakt të reagimet pas publikimit të lajmit nga vetë kryeministri Edi Rama nga New Yorku për krijimin e një shteti të ri, Bektashi në Shqipëri, një shteti sovran të urdhrit Bektashi, kanë gjallur reagime të mëdha, polemika, diskutime, kritika në fakt me cilat është përballur kryeministri Edi Rama, për cilin në fakt është thënë se po merr një vendim arbitrar dhe të pa konsultuar, e pikërisht këtyre komenteve dhe reagimeve publike, kryeministri Rama u ka dhënë përgjigje mëngjesin e sotëm, duke sqaruar në fakt se kjo projekt ide e ti do një kohë të gjatë për tu realizuar dhe për tu jetësuar. E pikërisht deri sa ky projekt të marrë formën përfundimtare, garantoj se do të ketë përgjigje të të gjitha pikpyetjeve, dyshimeve, polemikave të ngritura sa i takon do të kaloj si pas asaj që kryeministri Edi Rama ka shkruar në një postim në rrjetet sociale, në të legislative, pra do të kaloj të gjitha hallkat parlamentare, por jo vetëm, do t'i nënshtrohet, besoj, edhe një konsultimi publik si pas asaj që ka shkruar kryeministri Edi Rama, duke hedhur poshtë kështu pretendimet se ky është një projekt arbitrar, qoftë me grupet e interesit apo për atë se çfarë mund të sjellë realizimi i këtij projekti. Fundit Nertil, ne dim të gjithë kanë qenë shumë të forta, bazuar mbi një çështje kryesore se mund të sjellë përplasje dhe konflikte mes komuniteteve fetare për atë të cilën në fakt Shqipëria e ka trumbetuar fort, si që është bashkëjetesa dhe toleranca fetare, që si pas reagimeve në rrjet, reagimeve publike, pikërisht me vënje në jetë të këti projekti, ndoshta do të fillon të merte krisje dhe të kishte përplasje mes komuniteteve fetare. Por në fakt në reagimin e ti, kërë Ministri Rama sqaron se realizimi i këti projekti është në përputhje të plot me interesat kombëtare dhe do të marrë kohën për të shtjelluar dhe për të kthjelluar e gjithë kjo çështje dhe për t'i dhënë përgjigje opinionit publik, shoqërisë civile, komuniteteve fetare, të cilat po ashtu kanë reaguar, dhe këtu e kam fjalën për komunitetin musliman shqiptar, i cili duket se edhe ky komunitet ka patur pikpyetjet dhe kontestimet e tij sa i takon këtij projekti. Çdo gjë mbetet për t'u parë në vazhdimsi, sidomos pas rikthimit të kryeministrit Edi Rama nga New Yorku, aty ku ndodhet prej disa ditësh për asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, një aktivitet i përvitshëm që mbahet në New York. Ndërkohë, ajo që vlen për të theksuar është fakti se sot në fakt në reagimin e kryeministrit ka një farë shpjegimi, por jo të plot, që do të thotë do të bëhen konsultimet, si që ju e përmendët, pra konsultime më të gjera dhe nuk është një procedurë që do të zgjasi, pra nuk do të bëhet brenda 6 muajsh, 2 muajsh, apo 3 muajsh, apo brenda një viti. Pra pritet ndoshta dhe një shpjegim më i detajuar pas mbritjes në Tiranë të kryeministrit? Për kohën është ende herë të flasim, kryeministri Edi Rama e lë evazive në sqarimin e tij, duke shpjeguar vetëm se ky proces do të kërkoj një kohë të tërë, dhe këtu jam e kujdesshme për të cituar drejt atë se çfarë ka thënë kryeministri Edi Rama, por se sa do të jetë kjo kohë që do të marrë jetëzimi i këtij projekti, ende është e paqartë, sigurisht që do t'i nënshtrohet të gjitha procedurave ligjore, kushtetuese, parlamentare, pas ka patur diskutime dhe aludime të shumta se ky proces shkel kushtetutën e Shqipërisë dhe besoj të gjitha këtyre pikpyetjeve do kujdeset vetë kryeministri Edi Rama t'ia jap, sidomos pas rikthimit nga New Yorku, nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara. Megjithatë, në reagimin e tij kujdeset të sqarojë edhe një tjetër detaj të rëndësishëm, se shteti i ri Bektashi apo shteti sovran i urdhrit të Bektashi do të ndërtohet brenda pronës që është në prosit. Kemi dhe pamjet me dronë. Brenda pronës ku ndodhet kryegjyshata botërore, mos gaboja rreth 11.000 hektar. Rreth 11 hektar, po janë rreth 11 hektar ku do të ndërtohet kjo pronë. Këtu është konceptuar, pra në të njëjtin vend ku është kryegjyshata botërore e Bektashit.
tjetër nga ana e kryeministrit Edi Rama se nuk do të shtrihet, pra nuk do të ketë një hapësirë të madhe siç është aluduar më herët, por do të jetë në të njëjtën pronë që aktualisht administrohet dhe është pronë e kryegjyqatës botërore të Bektashinve, siç jemi duke ndjekur edhe pamjet 11 hektar që shtrihen mes Farkës dhe Shkozës, mes këtyre dy zonave dhe pikërisht aty do të jetë edhe shteti i ri Bektashi, i cili sigurisht do të operojë mes disa rregullave të mirë përcaktuara, por edhe këto rregulla apo mënyra se si do të funksionojë shteti i ri Bektashi në rast të realizimit dhe në rast se do të përfundohet e gjithë projekti ideja e bërë publike nga ana e kryeministrit Edi Rama, megjithatë disa copza janë zbardhur deri më tani nga koncepti ideja për këtë shtet të ri brenda Shqipërisë se do të pajisen me pasaporta vetëm klerikët, pra nuk do të ketë pasaporta për të gjithë besimtarët Bektashin, por do të jetë një numër i kufizuar që do të kenë akses, por për tjera detaje për mënyrën se si do të funksionojë, sigurisht që është ende herët për të folur, përsa kohë është ende një projekt në letër dhe do duhet të marrë të gjithë kohën e nevojshme për të sqaruar jo vetëm nga ana e qeverisë, por për të patur një sqarim shterues edhe për publikun e gjerë përmes transmetimit mediatik. Ndërkohë, Raziela, ditën e djeshme, kryeministri shqiptar Edi Rama ka vijuar takimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për post shefit të diplomacisë Iglias Hani, i cili shoqëron kryeministrin, ka dhe ministra të tjerë të cilët ndodhen në SBA. Po, në fakt është një delegacion që është kalltuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës në New York, një ndër ta është edhe ministri për marrëdhëniet me parlamentin Tauland Balla, i cili në këto zgjedhje do të mbaj në fakt në procesin drejt zgjedhjeve parlamentare të 2025-s do të mbaj një post të rëndësishëm, siç është ai drejtuesit politik për diasporën, duke qenë se diaspora voton për herë të parë në këto zgjedhje, takim që zoti Balla e ka shfrytzuar, vizitë që e ka shfrytzuar për të takuar edhe me emigrantët që jetojnë dhe punojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuadër të angazhimit që do të ketë në vazhdimësi zoti Balla së bashku me ekipin që do të merren me diasporën, me shtetas shqiptare, emigrantë që jetojnë dhe punojnë jashtë shtetit për të siguruar pjesëmarrjen sa më të lartë emigrantëve në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por në fakt nuk është takimi i parë që zoti Balla ka mbajtur me shqiptarët e New Yorkut, vetëm disa ditë më parë ka zhvilluar një takim me shqiptarët e Greqisë, konkretisht e ka nisur takimin nga Selaniku, aty ku ka zhvilluar një takim të gjatë që nuk është i pari, duhet të thënë, me shqiptarët e Greqisë. Ne vetëm disa muaj më parë kemi përcjell edhe takimin që kryeministri Edi Rama mbajti në Athinë në kuadër të një turi që zoti Rama do të bënte me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë jashtë vendit. Të tjera takime zoti Balla pritet i ketë në vazhdimësi në të tjera shtete me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë jashtë për të garantuar qëllimi kryesor për të garantuar pjesëmarrjen e tyre maksimale në zgjedhje në mënyrë që në ndrejtimin e tij sigurisht të ketë një pjesëmarrje maksimale dhe të jetë një sprovë kaluar me sukses vota e diasporës për herë të parë. Faleminderit Raziela për gjitha këto informacione. Do të jemi sërish në tjera lidhje të drejtë për drejta gjatë transmetimeve tona në Sot Live në Shqipërinë në ekranin e Report Televizion.